po e bëj pak se nuk jam djalë i keq, nuk e kam zemrën e keqe. Merre ve atë Grecën me vete, bëuni dy me Po një. ç'punë kam unë me Grecën, kam hallet e mia, nuk kam hy për Grecën, nuk kam hy për familjen time, jo për Jo, Grecën. se po desha të degradoj, o. Më ka nis shumë video të asaj Denisës tënde me degjerin e rim Po ta komplet. shifsha fisin pjellti Edhe nuk shirëp, e kam ta punësuar. shi babën varr e nënën byth. A mëre vesh, ta shi Hajde, babën hajde. varr. Anxhon, motër shi, po kej pikë Varrin- setër nisu, se varrin të e shiva rëp. babait e kam Babën të varr ta shi, pidh rëpsh. Nisu, Va- fishir, varrin- ta varrin e shi babait e babën kam varr, të tjerë. motër qim. Ta Po shi hajde, babën të varr, shkojmë të po vend. kej pikë setër nisu në allijës. Po s'ke Hajde, sedër rri aty shkojmë si të pidh vend. motre. Ik tani se të shiva rëp, Hajde, shumë se pa shkojmë sedër. të vend e Ik të tjerë, të shiva hajde. rëp. Ja, shi motrën, ku e ka? Ta shi motrën të vim fjerë, o pidh rëpsh. Hape live-in, a do me të ardhë në fjerë, tani ta shi motrën. O pidh rëpsh. Qifsha fisin pidh, hajde në allias ta shi racën goj. Mos më shaj mos, se do të shi motrën, do të shaj me emra mbi emra, po të them dhe herë. Do ta shi familjen pidh me më përmend dhe herë nusen time. O rëpqim, se s'po të shaj. Ta qifsha fisin pidh. Gruaja ime është atë zanë sha gruan time ti, të shifsha rëp, s'po të shaj, të shi motrën unë, o, Elhamil Dula, ta shiva motrën. No way, ju shiva rëp me no way me pilli motrës. Rëpqim, mba muti si musliman, gjas me të kena frikë se falësh. Er motrë shim se si as musliman as si gjë, ta shiva racën. Elhamil Dula, ta shiva motrën, ta futa glokun pyll, pidh rëpsh. Hajde në allia të shifsha motrën, pidh e të shof, që qa, hajduti e ti, acidi pidhit mo, ta shi racën pill. Dil për mene edhe herë familjen time, pos ti shiva rëp. Ta shi qatë kesh, ti shi krejt. Pill motre. Qifsha rëp, no way, ta shiva motrën, motër shirë, no way. Nisu në allias, pill motre, a ke vjedh shtëpia bari, a ke bë burg, ta shi qatë kesh, merri qatë kesh me vete, do t'ju shi rëp krejtve. Motër shi muti. Mos dil më me më shajt mu nga familja, nga gruaja ime, o pill motre. Më shaj mu, po jo grun time është. Arë qifsha rëp, qa ke që më shan? Do famer, pidh rëpsh. Qa ke? Kush po të shan që më shan? Ha? Dëgjoj pak të sharjet. Ti gjë pakër, qifsha rëp, se më sha grun, familjen, pa të bëj gjë. Kush karin jeti? Hajde në allias. Hare nisu. Pse më shanër, legen muti, qatë kush s'ka shajt? Apo të sha kush? Ata ka përmen kush familjen, grun, motrën, nonën. Qa ke? Dëgjojnë çik Ozan. Ha? E di që këte jeni mësuar shumë me i vënë kësaj goje llak. Kur po vjen edhe në allias, flasim për ballë Makinë ke? Ore ti, hajde ti. A ke makinë? Po, kam. Hipi makinës, po dal vetëm. Ku do dalësh? Dil aty. Dil tani. Në sheq të Manfir. Dil pra, dil qof. Dil qof. Dil qof. E ke, dëgjoj mua, po e bëj pak se nuk jam djalë i keq, nuk e kam zemrën e keqe. Merre ve atë Grecën me vete, bëuni dy me Po një. ç'punë kam unë me Grecën, kam hallet e mia, nuk kam hy për Grecën, nuk kam hy për familjen time, jo për Jo, Grecën. se po desha të degradoj, o. Më ka nis shumë video të asaj Denisës tënde me degjerin e rim Po ta komplet. shifsha fisin pjellti Edhe nuk shirëp, e kam ta punësuar. shi babën varr e nënën byth. A mëre vesh, ta shi Hajde, babën dëgjoj. varr. Anxhon, motër shim, po kej pikë setër nisu, se varrin të e shiva babait rëp. e kam të Babën tjerë. varr ta shi, pidh rëpsh. Nisu, fishir, varrin ta e shi babait e babën kam të varr, tjerë. motër qim. Ta Po shi hajde, babën të varr, shkojmë të po vend. kej pikë setër nisu në allias. Po s'ke Hajde, sedër rri aty shkojmë si të pidh vend. motre. Ik tani se të shiva rëp, Hajde, shumë pa se shkojmë sedër. të vend e Ik se të tjerë, shiva hajde. rëp. Ik se të shiva rëp. Ik se të shiva rëp. Pidh motre. Ik se të shiva rëp në pidh. Ik se të shiva rëp. Ik se të shiva rëp. Ik se të shiva rëp. Pidh motre. Ik se të shiva rëp në pidh. Ta pshur babën varr, rëp qirë. Pidh motre. Ta pshur babën varr. Pidh motre. Po kej pjesë sedër për babën, shifsha rëp në gojë. Të tërë hajdeni bashkë, ti vin stof. Hajde pak e stof. Mos, nuk ke nevojë të paguash më zoza kandeja. Me keni këtu në Shqipëri, hajdeni të tërë bashkë. Të tërë vetëm nisuni për sheq të madhëne. Nisën video të flipping Denises rob qas bënte live. Komplet skinas. E prap nuk të degradova o kozak rob qim. Vetëm hajde kozak. Me që keni e makinin i bërë të pasur e të fort ju me sharje këtuja. Hajde o kozak. Grec. Stealth, Vince, kush tjetër më të mirë që jeni që keni ndonjë problem. Vetëm hajdeni pak sheq të madhën. I drejtoj unë që aty. Ju qi motra dhe atyne që të vinë ty me të përkra, për mu ju qi rëp dhe atyne. O pjell motre, ta qi motre nuk du audiencën, audiencë pjell motre si që do ti. Unë ta qi motrën se s'jam i audiencës, unë të shkërdhej rëp, vetëm nisun allias, e fuqa djalin në dhe, nëse s'ta qi motrën në pjell. Nëse s'ta qi motrën në pjell, ja shifsha rëp, më pjell motra qofsha si qunë. Të qi familjen, ta shurroj babën në varr, motër qirë. Nisu, a ke sedër? Nisu të shifsha rëp. Ke dhjetë shpia, unë të qi motrën, mos. No way, jo u shiva motrat, kur dali me Glock, atëherë ke me thënë no way, ju shiva, qa no way, ta shiva motrën. Edhe ti që do me qi babën në varën këto gjëra. E kam babën këtu të varrosën firë. Hajde të çoj unë të varri këto. Hajde kozak praçi. Juve që keni qef me bë këto gjëra, se dje që bëheshin këto me i bë këto gjëra njerëzve të vdekur, po hajdeni i çoj unë. Nisu, me që ishe gati të tërë. Fucking zhullaq, man, u bëre i famshëm se të qinte gruan tjetri live aty me video i degradum rrije i ngjizoj gruan duke ta qi tjetri. E rrini e shikoni ju i jipni rëndësi këtyre barbonave, bla. Me rob shpije, bro. U bë i famshëm se ja qinte gruan tjetri me kamerë. Kozaku mbante kamerën e ja qinte gruan tjetri.